Kush marrë më para, një djalë që jeton në fshat apo qytetit? Vallai, ma shumë të fshatit. Nëse familja jote ta kish gjithë fatin tonë të jetës, a kishe pranu? Po i normal që po, se familja s'ne nuk kqyr keq diçka. Normal që po, nëse është rrugës më po. Pse jo? A ki dashuru dikon a? Ja, jo, kërkan. Asnjëherë. Lipin ma shumë djemë. Si u pëlqen ajo që e kanë edhe vendosi me gjithë tjetrën apet me ngus, me këqyr tjetrën. Po, me familje. Ishte nana apo? Po, nana. Vesh për qef. Sa dilni për qef, Prishtinë? Pa i kur të kena punë. Dale. Jo edhe shpesh. Statusi, të martuar, single? Single. A është ma mirë me qenë single? Po i mirë. Një herë mirë, tash një se dim. Mirë është. Po i mirë. Ti bes po di mirë është, s'është keq. A ki dashuru dikon a? Ja, jo, kërkan. Asnjëherë. Qa është dashnia? Ja, se dim. Simpatina ki pas. Ja, heq që të sen. Heq kur gjo njëherë. A mbiron sa ju ngucin rrugës me shkujt kështu? Po i ngucin, ka që ngucin plot, po tash. Ndjem të ri, apo burra të martuar? Po i dy onë. Dy onë. Pak ma shumë të martuar. Martuar. Cilat janë ato ngacmimet më shumë që i merrni? Për atyre çka ju thojnë? Po i o sa e bukur, o qështo. Ka i që shkon shumë si nerva që kur të thojnë diçka, çka është? Për atyre që marrë. Po o i loqë ka i tje, qështo. A i përgjigjesh ti? Ja. Asnjëherë, a? Asnjëherë. Pse? Pse më ju përgjigj? Ja, Material me spjedhona. ja. Jo heq, si u përgjigjëm. E femër serioze, hiç kështu. Qysh? Femër serioze, a je? Po normal do të më konë, serioze. Po, Çfarë aspekti je serioze? në çdo aspekt. Po vetëm më thënë kërkim fatit, nëse familja jote ta kish gjithë fatin tonë të jetës, a kishe pranu? Po i normal që po, se familja s'ne nuk kqyr keq diçka. Normal që po, nëse është rrugës më po. Pse jo? Kishëm vendos. Po e po hiç a kishe pranu me zgjatë që të pranu? Ja, pa e po jo. Pa e po jo. Po për hir të prindërve nëse të thojnë, na po të dajmë një qetë, veç pranu. Qa kishe po pranu? Prapë s'kishe pranu, a? Ja, pa e po jo. Pa e po jo. E, Cili është ai djali që ti e ndron me pas për burr? Po shkruaj pak me këtë djalë. Vallaj, veç më konë djali serioz, djali familjes mirë, që ta. Ai je i serioz ti kështu? Qysh? Ai serioz ti? Po. Për çdo sen, pra? Për çdo sen. Sipas teje po tradhtojnë më shumë. Me ishkujt a vajzat? Dy onë. Po, ma shumë djemt apet. Ma shumë se... Pse djemt ma shumë? Lipin ma shumë djemt. Sa lipin më shumë? Po tash te si u pëlqen ajo që e kanë edhe vendosi me gjithë tjetrën apet me ngus, me këqyr tjetrën. Tradhtin, a i kishe fal? Kur, asnjëherë. Çfarë arsye? Se kishe fal asnjë. Po pse? Se atë ca e bon me vetëdije, pse m'ja fal? Kështu që jo, asnjëherë. Unë e di që Malishevës ju më shumë ti anë tona juj do të thonë martoni. A më tregon kështu, a kishe marrë më para një djalë që jeton në fshat apo qytetit? Unë a kisha marrë. Vallai ma shumë të fshatit. Çfarë arsye? Se e vetë. Ma shumë të fshatit. Na anina ma shumë i marrëm ka fshati se ka qyteti. Kështu që të fshatit ma shumë. Po që ma të mirë janë fshatit se qytetit? a? Ma të mirë. Ma të mirë janë. Ma të mirë janë. Ma të mirë. E sot, sa është vështirë me gjetë një mashkull që është serioz, tamam kështu familjar për burr. Sot vështirë është shumë, se so me të një besu sot kërkojna. U bo vështirë është. Ka zhgënjy dikush në herë në jetën tënde? Jo. Asnjëherë. Asnjëherë. Ja, jo. Asnjëherë. Sa ka bërë në herë në jetë më një keq dikush, qoftë për shoqërisë, për njerëzve. Po i nashte në herë, po, amo jo kështu diçka. E madhe jo. Çdo kush ka pak një jetë keq për çdo sen, po jo. Diçka e madhe jo. Pa çka s'kishe mundur me paramenduar jetën? Pa familje. Pa mamin, pa motrat, pa vllaznet. A çfarë roli kanë prind për juve? Vëllai, tepër të bukur. Shumë. Mami, vllaznia, tepër. Për këtë dashurinë materialiste që është shumë e tepër kohëve të fundit, çfarë mendimi ki për ato vajza që lakmojnë shumë, mas kerrave të mirë, mas pasurisë, mas firmave? Vallaj, s'po di, veç ju kisha thonë që s'bën me dashur shumë të sene. Se ato shkojnë e vinë, kështu që me gjetë një djalë, një person të shpisë, familjes, ato edhe bëhen tani. Pas dëshirë me ndryshu te femrat, që të pengon diçka. Vallaj, veç që lakmojnë shumë në pasuni, lakmojnë shumë sene, kështu që që ato m'i përmirësu, u konë mirë. Për fund, një mesazh po. Gjithë atyre femrave si janë si ju single, një mesazh, një këshillë që e kishe thonë. Vallaj, s'po di, kisha thonë, rrini single se mirë janë, njëherë. Se mirë? Mirë është njëherë. Ma mirë, po thu single është, a? Ma mirë, njëherë single. Përshëndes. Të uroj ma të mirat.